Jemi thyer këtë herë do të shkojmë në Itali nëpërmjet një lidhje Skype aty ku na presin dy vajza të talentuara shqiptare, në fakt janë motra binjake, të cilat kanë lindur dhe rritur në Itali dhe janë rritur në Itali dhe që vetëm vitin e kaluar kanë mahnitur Italinë me zërin e tyre. Kanë qenë pjesëmarrëse në Voice of Italy dhe aty kanë çuditur publikun mahnitur pa diskutim me interpretimin e tyre. Kanë vazhduar më pas me këngë, sapo kanë publikuar këngën e tyre më të fundit, për cilën do të flasim pas pak, por fillimisht leti prezantojmë dhe le të lidhemi me to. Ato janë Sin Dolls, Ina dhe Serena Sinani. Sin Dolls është grupi i tyre, e kanë vënë këtë emër dyshes së tyre. Mirëseerdhët vajza, faleminderit që jeni këtu në këtë lidhje Skype. Dua të sjell insertin që kemi përgatitur për ju edhe për të kujtuar momentin e jashtëzakonshëm në Voice of Italy 2019. E shohim materialin dhe kthehemi në studio me vajzat. Ato janë dy motra me origjinë shqiptare, lindur dhe rritur në Itali dhe që dinë të këndojnë dhe repojnë me lehtësi të madhe. Por më tepër janë si dy pika uji. Ina dhe Serena Sinani janë binjaket shqiptare që mahnitën The Voice of Italy vitin e kaluar. Pas kësaj përvoje, Sin Dolls publikuan tre këngë të reja: Una Real, Scoop, dhe kënga e fundit e tyre, Fasho. Ina dhe Serena Sinani kanë nisur të merren me muzikë që në moshën 10 vjeçare, duke marrë mësime në teorinë e kitarës dhe muzikës. Më pas hapën kanalin e tyre në YouTube, duke performuar covera të këngëve re. Përveç muzikës, Ina dhe Serena Sinani janë diplomuar në administrim të financave dhe marketing dhe aktualisht studiojnë në Universitetin e Bergamos, shkencat e komunikimit. Ky ishte profili për dy vajzat, Sin Dolls, edhe njëherë, Ina dhe Serena Sinani. Pse i keni quajtur grupin tuaj Sin Dolls, vajza? Ne kemi quajtur kështu pse na pëlqente shumë fjala dolls. Dolls janë kukullat në anglisht, po? Edhe sin është mëkat apo jo? Kukullat e mëkatit i bie fjalë për fjalë. Po. Është edhe pse sin e kemi marrë nga mbiemrin ton që është Sinani, kështu që. E pra, sepse, prandaj dhe bëra sqarimin më herët në kuptimin e fjalë për fjalë, sepse ju në fakt nuk keni dashur të thoni mëkat në emrin e grupit tuaj, apo jo? Ju jeni Sin Dolls, jeni është shkurtimi i emrave tuaj. Ina dhe Serena keni bashkuar shkronjat, gërmat e emrave tuaj dhe keni krijuar fjalën Sin, pra nuk e keni për mëkatin. Ë? Po. Atëherë. Kukullat binjake, ndryshe Ina dhe Serena. Mirë, më tregoni pak si ka qenë kjo përvoja juaj. Ju keni lindur në Itali, jeni rritur atje, shqipen e flisni mirë me ç'po kuptoj? Po, e kuptoj mirë, po kemi na një vështirësi, po e kuptojmë. Në shtëpi, prindrit ju kanë folur gjithmonë Shqip? Shqip edhe italisht, po edhe Shqip, edhim se po për prindrit. Aha. Tani unë nuk i bëra pyetjen, kush është Ina dhe Serena nga ju të dyja? Unë jam Serena, unë jam Ina. Kështu që Ina është me golfin e bardh që po flet dhe Serena më pak e heshtur. A? Jeni shumë lidhura me njëra tjetërën, si binjake që jeni edhe rrugën e muzikës e pas keni nisur bashkë. Po, e kemi nisur në vitin 2016 në YouTube, kur vendosëm të hapim një kanal në YouTube me emrin Sin Dolls. Para ishte Serena edhe Ina, po nuk ishte shumë e bukur për ta, me ta digju. Po, për 4 vjetë kemi publikuar covera, muzikët pop, rap edhe trap. Të shqibojmë vetëm rap. Dhe morët pjesë në vitin 2019 në Voice of Italy. Si ka qënë për juve ajo eksperiencë? Qëfar soli? The Voice of Italy për ne ka qënë një mundësi për të borë më të njohura një publik më të gjërë, një publiku më të gjërë, edhe ka qënë një emocion shumë e fortë, një eksperiencë shumë pozitivë, edhe në ka do një drejtim të botën e muzikës. Ju ka bërë të njohura ai spektakël në Itali, apo jo, më njëherë? Po.
Dhe madje me sa di un keni pasur edhe një kërkesë për të marrë pjesë në Sanremo Giovani apo jo? Në Sanremo? Të cilën ju e keni refuzuar, pse? E kemi refuzuar pse ne e shikojmë gjithmonë Sanremo, po menojmë se nuk është shumë në linje me drejtimin ton muzikor. Edhe pse kur na kontaktuan, ishim të punu tek një projekt të tjetër që ishte këngën e parë. Aha. Kështu që mendoni që nuk është Sanremo linja juaj, në stilin tuaj, ju vazhdoni do të bëni muzikën rap, apo jo? Po, hip-hop. Hip-hop. Pse këtë zhanër muzikor? Pse keni zgjedhur këtë? Pse ju pëlqen? Ne filluam të reponin duke dëgjuar muzikën rap, sidomos old school dhe hip-hopin amerikan. Në fakt jemi rritur duke dëgjuar Nicki Minaj, që është një artiste shumë e famshëm dhe e njohur për muzikën rap, dhe për ne muzika rap është mënyra më e thjeshtë për të shprehur. Ju i shkruani vetë këngët dhe kompozoni gjithashtu vetë. Cila prej ju shbën muzikën, cila tekstin? Punojmë bashkë, nuk ka njëra që bën më shumë. Zakonisht ideja nisën nga njëra në të dyja dhe pastaj punojmë bashkë për ta zhvillu. Po, dhe çdo një shkruan tekstin e vetë dhe pastaj gjindemi në studio me Kasper, që është produktorin jonë, edhe pastaj përfundojmë idejën muzikore dhe gjithë punën. E qartë. Dua t'i rikthem dhe njerë Voice of Italy 2019, ai momenti kur të katërt akarriget u rotulluan të gjitha njëherës. Pra e gjithë juria u këthyje për t'a provuar zërin tuaj. Si unë djetë në atë moment, ma përshkruani pak, dhe ju ishit, vazhdoni të këndonit, apo jo, se ishit duke të performuar. Si ishte ai moment, si e kujtoni? Ishim shumë emocionuar dhe ne shpresonim që të kthente të paktën vetëm një juriste, po pranda për këtë ne ishim shumë... Ishte shpërprizë për ne që u kthyen gjithë jurinë. Ja, te ke shojmë, ja po e shojmë dhe njerë këtë momentë, emocionues rënqjedhës, prindri tuaj që hidhen nga gëzimi për pjetë, si e po e përjetojnë ato suksesin e vajzave të tyre? Po, mirë, janë, në kanë gjithmonë mbështetur edhe janë shumë, si të them, ato në mbështesin gjithmonë, janë të parate që ndjekin projekte të tonë, në bojnë si menager, kështu që janë shumë, si thuat, të liqim, naqur për ne. Të lumtur, po, të knaqur, sigurisht. Mirë, keni zgjedhur, madje edhe një këngë shqiptare ta këndoni aty, kënga e Ledri Vullës edhe Era i Strefit, shumë pisë, se kënduat në Shqip, apo jo? Nuk është se bët në një përshtatje. Bravo, goca, bravo, moment shumë i bukur këmë, edhe një publicitet i bukur edhe për Shqipëri. Në shkurt, po, u fol edhe sigurisht një audiencë shumë e lartë e këti spektakli. Mirë, zgjodhët aty, cili ishte Gue Pequeño, apo jo? Po. Pse pikërisht atë artist? E zgjodhëm pse Gue Pequeño ne dëgjojshim kur ishim 10 vjeçare, mendoj, dhe gjithmonë kemi pas si idol, edhe ta kishim aty para ishte si under. Si under. Kështu që ishte sigurt që do. Po. Po. Tani bukur, tani që kam mbaruar ky spektakël, kam vazhduar bashkëpunimet tuaja me atë artist? Bashkëpunimet, tani për tani, jo. Do kishin shumë dëshirë për të tonë në jemër të madhe, të bëjshim në Itali, me Sfera e Basta. E të në Qipëri, do në pëlqen të shumë me Ledri Vula, në pëlqen shumë Ledri, Moziki, Noizi, Tajna, Dafina, to. Edhe do doni të kishit bashkëpunime me ta. Jeni paka shumë në të njëtin zhanër, kështu që në të njëtën linjë edhe do të kombinoni të bukur. Mirë, ju keni nxjerr këngë të reja, ne pas pak do të cilim këngën tuaj më të fundit, një këngë shumë interesante.
Gjithsesi kam dhe disa pyetje tjera për ju, por do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare dhe më pas do të rikthehemi me dy motra tona, binjake, shqiptare në Itali që jetojnë atje dhe që kanë filluar të kenë vërtet sukses në muzikë. Kthehemi shpejt për të dëgjuar këngën e tyre më të re.